إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا. أما بعد، të gjitha lavdërimet i takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Atë lavdërojmë, ndihmë dhe falje vetëm prej tij kërkojmë. I kërkojmë mbrojtje Allahut nga e keqja e veteve tona dhe punëve tona. Atë që udhëzon Allahu nuk ka kusht ta humbë, ndërsa atë që e humbi nuk ka kusht ta udhëzojë. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër më të drejtë përveç Allahut vetëm partak. Po ashtu dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Lëvdata e shumë dhe shpëtimi i madh i Allahut qofë mbi të, mbi familjen dhe shokët e tij, si dhe mbi të gjithë ata që e pasuan atë me përpikmëri deri ditën e Kiametit e më pas. Robërt Allahut, friksojeni Allahut të lartësuar dhe dijeni se ai e zbriti librin e tij fisnik dhe sqaroi në të cilësitë e njerëzve të lumtur, e njerëzve të fitores dhe të shpëtimit, si dhe sqaroj cilësit e njerëzve të dëshpruar, të humbër dhe të zjarë, me qëllim që të meditoj i logjikshmim në cilësit e lavdëruara dhe që të zbukurohet me to sa të mundet, e që më pas bëhet prej banorëve të xhenetit, dhe me qëllim që të meditoj në cilësit e qortuara dhe të largohet nga ato nga frika prej Allahut e që të mos bëhet prej banorëve të zjarrit. Për këtë gjë, Allahu i lartësuar thot në librin e tij: "A fa man ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma inna ma yatazakkaru ulul albab." Thot vallë, ai që e di se ajo që të shpall ty nga Zoti i yt është e vërteta, a është njësoj si ai që është i verbuar? Në të vërtet, vetëm të zotët e mendjes përkujtojnë. Do me thënë, njerëzit janë dy grupesh. Një grup që e di të vërtetën, e di Kur'anin dhe Sunetin, dhe punon me dijen e tij, si dhe afrohet tek Allahu i lartësuar me dritë nga Allahu i lartësuar. Ky njeri ka bashkuar midis dijes së dobishme dhe punës së mirë. Pra, atë dije që ai ka marrë e ka zbatuar me vepra. Andaj ai është në rrugë të drejtë, kurse një grup tjetër e di të vërtetën, por se nuk punon me të, ose nuk e di të vërtetën fare. Këta janë në të njëjtën pozitë me të veprën, i cili nuk udhëzohet tek asnjë rrugë. Kështu që a janë barabartë pra këto dy grupe? Përgjigja është jo, nuk janë barabartë. E duke qenë se fituesit e lumtur janë ata që kanë bashkuar midis dijes së dobishme dhe punës së mirë, atëherë, për çdo kënd që është i Zoti i mendjes dhe i logjikshëm, obligohet që të kujdeset fort, që të kërkojë dhe të hulumtojë për cilësitë e afyre të lumturve, me qëllim që ai të bëhet njëri prej tyre. Mirë po, kush është ai që mendon për ato cilësi, i përkujton dhe punon me to? Më të vërtetë, ato nuk i vepron askush tjetër, përveç atyre që janë të zotët e mendjes, të mençurit dhe të logjikshmit. Për këtë arsye, Allahu i lartësuar ka thënë në librin e tij: "Inna ma yatadhakkaru ulul albab." Në të vërtetë, vetëm të zotët e mendjes përkujtojnë. Pastaj, Allahu i lartësuar sqaroi cilësi e tyre me cilat ata arritën gradët e larta në dunja dhe ahiret, duke thënë: "Alladhina yufuna bi'ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq." Ata cilët e përmbushin besën Allahut dhe nuk e thyej marrveshjen. Pra, Allahu i lartësuar u ka marrë robërve të tij besën dhe fjalën që ata ta avurojnë atë dhe të mos i bëjnë ortak atij asgjë në adhurim, si dhe që t'i bindën të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, ta pasojnë atë dhe të mos e kundërshtojnë atë, të mos shpikin bidatën fe, diçka që ai nuk e ka ligjësuar. Pra, ata shpëtimtar dhe fitimtar,
e përmbushën këtë besë dhe e bën adhurimin me sinqeritet vetëm për Allahun e lartësuar, si dhe pasuan me sinqeritet vetëm të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa sa i përket cilësive të tyre, përmendim se ata yasiluna ma amara Allahu bihi ayusal. I mbajnë lidhjet e asaj për cilën Allahu i lartësuar ka urdhëruar që të mbahen. Pra, ata nuk shkëpusin pra asnjë lidhje për cilën Allahu i lartësuar ka urdhëruar që të mbahet, as në gjëra që kanë lidhje me të drejtat e tij dhe as në gjëra që kanë lidhje me të drejtat e krijesave të tij. Kështu, ata sillen mirë dhe janë bamirës ndaj baballarëve dhe nënave të tyre. I mbajnë lidhjet farefisnore, sillen mirë me komshit, i mëshirojnë të varfrit dhe të gjorët, i ndihmojnë nevojtarët dhe kujdesen për kafshët dhe bagdit e tyre. Pra, ata edhe pse i bën të gjitha këto vepra madhështore, ata sërish janë ashtu sikur se i ka cilësuar Allahu i lartësuar, wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Ata kanë frikë Zotin e tyre, si dhe i friksohen të keqes së llogarisë. Pra, shkaku që ata i nxiti dhe i shtyu që ta përmbushin obligimin apo që ti përmbushin obligimet dhe të lënë veprat e këqija është frika e tyre nga Allahu i lartësuar, sepse ata janë të bindur se Allahu i shikon ata, dhe ata gjithmonë përkujtojnë se Zoti i tyre do t'i marrë në llogari robët e vet. Andaj, ai që e ka llogarinë e lehtë dhe të mirë, ai do të jetë prej banorëve të xhenetit, ndërsa ai që e ka llogarinë e vështirë dhe të rëndë, ai do të jetë prej banorëve të zjarrit. Allahu na ruaj. Dhe prej dijes së plotë të tyre, është se ata nuk janë mashtruar me veprat e tyre të mira, as me bindjen e tyre të vazhdueshme ndaj Allahut të lartësuar, dhe as me largimin e tyre prej gjunaheve. Pra, ata i binden Allahut dhe njëkohësisht i friksohen atij. E duke qenë se grada e lartë nuk arrihet përveç me durim, atëherë Allahu i lartësuar i lavdëroi ata me fjalën e tij: وَالَّذِينَ صَبَرُوا بِتِغَاءَ وَجْهَ رَبِّهِمْ, dhe ata të cilët bën durim për fytyrën e Zotit të tyre. Pasi plotësimi i adhurimeve ka nevoj për durim, frenimi nga gjunahet ka nevoj për durim, dhe sprovat e dhimshme që Allah ja hedhë robit ka nevoj për durim. Për këta arsye, ata kërkojnë ndihmë në përmjet durimit në çështjet e tyre të fesë dhe dunjasë. E duke qenë se durimi është cilësi e përbashkët, e cila gjendet si tek njeriu i mirë, ashtu edhe tek njeriu i lig, Allahu i lartësuar e kushtëzoi atë sa ata bëjnë durim duke dashur fytyrën e Zotit të tyre. Pra, ka dallim midis durimit që gjendet tek jo besimtari dhe midis dallimit që gjendet tek besimtari, pasi durimi që gjendet tek besimtari është durim që bëhet për hir të Allahut, ndryshe ndodh tek mosbesimtari. Domethënë, ata bëjnë durim për hir të Allahut të lartësuar, duan shpërblimin e tij dhe kanë frikë nga dënimi i tij. Pra, këta janë cilësitë e besimtarëve të devotshëm. Po ashtu, prej cilësive të shpëtuarve dhe fitimtarëve është ruajtja e tyre e faljes së namazit. Kështu, ata e falin namazin rregullisht dhe e falin atë në mënyrën më të mirë. Pra, ata pastrohen duke marrë abdes për namazin, ashtu si kur se ka urdhëruar Allahu i lartësuar. E falin atë në kohën e vetë, dhe e falin atë me gjemat, nëse është prej atyre që i bën të obligim për gjigja e zanit, përqëndrohen në namaz, dhe nuk u iket mendje në çështjet e dunjas, për aq kohë sa janë para Zotit të tyre. Po ashtu, prej cilësive të shpëtuarve dhe fitimtarve, të atyre që janë të Zotet e mendjes, është ata japin nga ajo që i ka furnizuar Allahu i lartësuari, japin fshehorazi dhe haptazi. Kështu, ata shpenzojnë tek vetja dhe familja tyre me mas, pa tepruar dhe pa qenë kopras, si dhe nxjerrin zakatin obliguar që i takon të varfërve. Po ashtu, prej cilësive të tyre, është ata janë njerëzit më të mirë kundrejt atyre që sillen keq me ta. Kështu, ata nuk i shkupusin lidhjet me ata që janë larguar prej tyre, dhe sillen mirë me ata që i ka bërë keq atyre.
e përderis atyre sjellja atyre me ata që u bën keq atyre. Vallë, si mendon ti se do të jetë sjellja dhe morali tyre me ata që i bën mirë atyre? Nuk ka dyshim se do të jetë sjellje shumë e lartë dhe e moralshme, e në lidhje me këto cilësi Allahu i lartësuar thot për ta: wa aqamu s-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alania wa yadra'una bil hasanati s-sayyi'a. Dhe ata që e falin namazin dhe japin fshehtas ose hapur nga ajo që ne i kemi furnizuar dhe e largojnë të keqen me të mirë. Allahu më bëf mua dhe juve prej Zotëve të mendjes dhe prej atyre që dëgjojnë për kujtimin dhe e pasojnë me të mirë atë. Aqulu hadha al-qawl wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu amma ba'd. Robert Allahut, friksojeni Allahut të lartësuar dhe dijeni se Allahu i patmeta, kur i cilësoj të zotët e mendjes me ato cilësi dhe virtyte të lavdrueshme, njoftoi më pas për përfundimin dhe shpërblimin e mirë të tyre dhe për vendkthimin e tyre. Kështu ai tha: ula i ke lehum uqbet da, gjennatu adin. Thot të tilëve u takon shtëpia e fundit gjenneti, gjennetet e adinit. Dhe fjala adin do të thot qëndrim. Kështu ato kur të futën në të, nuk do të dalin më prej ti. Madje ata asë dëshirën që do të dalin prej ti, për shkak të llojeve të shumta të gëzimit, kënaqësisë dhe lumturisë që ka në të. Pastaj Allahu i lartësuar tha: yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim. Në të cilin thot do të hyjnë ata dhe vepërmirët prej prindërve të tyre, grave të tyre dhe pasardhësve të tyre. Do më thonë, prej mirësisë Allahu ndaj tyre, ërsa i u aplëtson atyre mirësinë ti në gjennet, duke i bashkuar me besimtarët prej të dashërve të tyre dhe të afërmëve të tyre. Kështu, a i bashkon babalaret me pasardhësit të tyre dhe me bashkëshortet të tyre. Do me thënë, nësa ta vdesin duke qenë në të uhit, pa i bërë shirkë Allahut dhe futën në gjennet. Ndërsa të afërmi, pa besimtar, Allah në ruajt ata janë prej banorve të zjarit. Po ashtu prej ndërimit që Allah i lartësuar u bën atyre, ërsa i u jep leje me lajkeve dhe ata futën tek ata pra tek besimtar në gjennet, dhe u japin selam atyre dhe i urojnë për fitoren e madhe dhe për bedatit e pashtërushme që kanë arritur. Ashtu si kur se ka thënë Allahu i lartësuar në librin e ti: wal melaiketu yadkhuluna alejhim min kulli bab, selamun alejkum bima sabartum, fa ni'ma uqbet dar. Edhe melaiket do të hynë tek ata nga çdo derë e xhennetit duke u thënë: selamun alejkum, shpëtimi Allahu që mbi ju, për shkak të asaj që ju duruat, e sa vend banimi bukur është shtëpia e fundit të xhennetit. I lutëm Allah të lartësuar që të na bëj prej banorëve të xhennetit, mua dhe juve, dhe të na bashkoj me baballarët, nënën, bashkëshortet dhe pasardhësit tanë besimtar, dhe bashkë me pejgamberët, njerëzit siddiqin, dëshmorët dhe njerëzit e mirë, dhe së fundmi mos harroni të luteni për pejgamberin tonë, pasi Allahu i lartësuar thotë në librin e tij: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Me të vërtet Allahu dhe me lajket e ti e lavdrojnë pejgamberin. O ju të cilët keni besuar, lutuni dhe kërkoni shpëtim për të. Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammed wa ala ali Muhammed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.